Ish drejtori Kadastrës në Vlorë, Klodian Troci, i dyshuar për tjetërsim të pronave në bregdet, mbetet në qeli deri në fund të hetimit. Gjykata e Apelit Vlorë la në fuqi masën e sigurisë, arrest me burg për ish kryeregjistruesin, bashkë me drejtorin e administrimit të tokave për qarkun, Bardhyl Gjikaj dhe përfituesin Spiro Duni. Seanca u drejtua nga gjyqtarja Iliba Bezati, e cila nuk mori parasysh kërkesën e tre të arrestuarve për hetim e masën sigurie më të butë. Troci, Gjikaj e Duni ndërko kishin zgjedhur të mos ishin të pranishëm në sallë për të dëgjuar vendimin. Ish drejtori i kadastrës akuzohet për shpërdorim të detyrës dhe falsifikim të vulave, stampave apo formularëve, me pasojë tjetërsim të pronave në bregdet gjatë viteve 2019-2021. Troci, Gjikaj e Duni dyshohet se janë organizatorët e grabitjes së dosjes së pronave në zyrat e këshillit të qarkut Vlorë, më 13 tetor, hetimi të cilës zbuloi skandalin e vjedhjes së pronave. Skema ishte ngritur mes drejtuesve të kadastrës dhe drejtorisë menaxhimit të tokave në Vlorë dhe e bazuar në dokumente zyrtare. Sipas hetimit, ish kryeregjistrues i zotëronte AMTP të vulosura dhe firmosura të cilat plotësoheshin në mënyrë abuzive me të dhënat të tokave shtet, kryesisht në bregdet dhe 65.000 euro. AMPT-ja regjistrohej në zyrën e menaxhimit të tokës, në këshillin e qarkut Vlorë nga Bardhyl Gjikaj, po ashtu i arrestuar dhe më pas, prona regjistrohej në kadastër. Me këtë skemë, mësohet se janë kryer disa tetërsime me vlerë deri në 5 milion euro. Klodian Troci në gjykatë ka pretenduar se paratë që ju gjetë në shtëpi ishin të siguruara në mënyrë ligjore, ndërsa dokumentet i kishin mbetur në shtëpi nga koha kur punonte në kadastër.